Mirëmëngjes përsëri me Idën. Mirëmëngjes. E kam nisur me ritëm të madh sot. Po se diti çka kam nisur unë. Ke grir qepët? Po qepët po e po. Po e kam nisur me specat që kam vendosur në furrë për t'u pjekur sepse sot do të bëjmë një sallatë, le ta quajmë me specat të pjekur, po është nga ato që kap gjuaj bukën, vendos specat mbi bukën dhe ha. Ngjyra, e kupton sa shumë hahet ashtu, na bërt bukën e misrit, na the e ngjymte specat me djath. Jo, ajo ishte, nuk ishte buka e misrit, ishte kulaçi. E mirë, po, fal. Kulaçi mbaroi para se të ngjyrë specat. Pa u vjen specat. Dolën fantastik. Tani sot është e premte. Edhe ju e dini që përgjithsisht e premteve mendojmë disa receta që mund të duken pak më të komplikuara, sepse kemi gjithmonë parasysh faktin që ju jeni pushim, ju edhe ne, edhe dhe keni më shumë kohë të gatuani edhe të mblidhni familjen së bashku, kështu që gjëja pozitive është që ne nuk do qajmë se qepët janë grirë për para, janë prerë në kumpi. A se kemi dhe një sekret tjetër sot për qepët. Vërtet? Ha, po, qke, se unë nisa të grija qepët edhe fillova të lotoja, po ky sa erdha, që në fillim se thash pa bërë tualetin, pa gjë, po heqë atë sikletin e qepëve. Edhe dishnin shumë. Limon nuk isha. Qatë bëj, thash, i hodha u thull. Pa, e papar. E papar u thulla, e papar. Të më thënë edhe u thulla e zbeja të aromën e qepës të mos avulloja shumë mirë. E zbuluam edhe një e testuam. Do t'i thejmë recetat. Do t'i thejmë recetat, a t'i shohim, se unë jam duke bërë dhe patatet. Ndërkohë që i da pret patatet, unë po lexoj recetat për sot. Qfar do të përgatisim? Salat me speca. Na duhen 5 speca të mëdhenj me tull. Të kuq do me thënë? Të kuq, po ka marrë dhe jeshil, se ka dhe jeshil me tull. Ka dhe jeshil me tull, okej. 2 thelpinj hudra, vaj ulliri, krip majdanoz, rigon, 2 lup u thull molle. E thjesht fare, e thjesht fare. Kam vendosur për pjekja. Tjetra, tas që bap me patate, 500 gram mish gici, 3 qep të mëdha, 3 domate të buta, 1 lug salc domatesh koncentrat, 1 lug miell, 100 ml verë të kuqe, 2-3 thelpinj hudhra, 1 gjethe dafin, vaj ulliri, krip, piperizi, 500 g patate dhe një seshte. Dhe, situati një seshte apo një seshte? Unë tani një seshte i kam thënë. Një seshte. Një seshte, nga Vlora. Po, një seshte i them kohët e fundit. Një trashje zëri kështu. Po, pra, po, një seshte i them kohët e fundit. Pasta edhe në Greqi një seste e kam thënë. E, po, se ti e ke edhe në gjutë ndryshme, nuk e ke vetëm e kajina. E, pasta e, po, që ti bëj që edhe gjutë ndryshme, po edhe buri, pasta e ti ronës, që ti bëj? Ha. Një seshte. Një seshte. Shiko, 20 e ca vjetë me ti ronësin, që do bëj? Ka ndryshuar një që gjua. Atere, me këtë do nisim ne? Ne do nisim me tas që bapin, dhe kam vendosur janë qepët që duhet të skuqen, kam vendosur qepët, kam vendosur tiganin, më falni, tani do të shtoj vaj ulliri dhe do të shtoj edhe qepët për të skuqur. Shumë mirë. Ja, okay, marë pak vajnë këtu. Kemi nisur nga puna. Tas që bapi duhet bërë me mish gici apo jo, mund të... Jo, me mish vici kryesisht, po pse me mish gici, sepse gatuhet pak më shpejt. Po. Edhe kjo është arsyeja, nëse do ta bëja me mishin e viçit, do të më duhet edhe tenxherja e presionit që të zihej, pavarësisht se ato copëzat janë të vogla, po prap nuk do gatuheshin shumë mirë. Ose duhet të ngjitur përpara. Po prap është më i mirë kur skuqet dhe kur do shumë kohë që të gatuhet në kaq pak kohë televizive që kemi ne. Pra, për të treguar e sinqertë, thash mish gici, por që domethënë isha nisur për mishin e viçit. Okej. Se di që zonja do t'a dalojnë nga ekrani që nuk është mish viçi dhe thash... Vërtet? Pse të gënjej, po më ndryshon gjyra. Se është pak më në rozë. Po, ndryshon gjyra edhe pse të gënjej, thash kur... Kur në të vërtet në po gatuaj me mish gici, me gjitha të, thas që bapin mund t'a bëni edhe me mishin tuaj të preferuar. Viçi kryesish, po do, mund të testojmë edhe me pull, jo? Me pull. Bëjmë pull në patate, pastaj. E, pra, e, pse... Ashtë bëhet edhe, shiko, receta kemi bërë pa fund me qep të skuqura, që kemi shtuar dhe mishën e pulës, që kemi shtuar edhe kërpudha, se ajo shkon shumë, po t'i shtojmë edhe kërpudha, kur e bëjmë e mishën e pulës. Tani, shtuam qepët aty, prapë erdi pak ajo e qepëve. Po se janë gojaj qepë. Satë, në fakt, unë kisha tre të mëdha. Tre qepë të mëdha. Tre qepë të mëdha, po. Tani, do jam duke bërë patatet,
Patatet do t'i vendosim. Specat janë pjekur, kam fikur sobën dhe do t'i la aty, sepse kur i lëm aty zbuten akoma më mirë. Në rregull. Të ftohen atë në ngrohtësinë e sobës. Shumë të mëdha i kemi këto patate. Po, edhe këto prandaj mora vetë që ti bëja kështu, të dilnin të lezetshme, sepse patatet do ju tregoj, ndoshta ju kam treguar edhe herë tjetër, jo ndoshta, po ju kam treguar edhe herë tjetër. Patatet e skuqura më krokante janë ato të cilat i zjejmë pak paraprakisht. Do t'i kalojmë në niseshte, më thuaj. Jo. Mendova se ishte ajo që i prishim pak me duar, ose në një kulesë i tundim dhe fillojmë. Po, dhe pastaj i skuqim. Okay. Do t'i kalojmë në niseshte, para se t'i skuq, dhe bëhen shumë krokante nga jashtë, kur skuqen. Ja. I vendosa dhe në ujë që të qëndronin. Po, të mos nxihet patatja. Dhe i kam tenxherën gati aty. Për t'i zjerë. Në pjesën e dy të emisionit do t'i skuqim. Në regull. Edhe specat i kemi gati. Se... Pra, të dyja recetat sot mund të kombinojnë mirë me njëra tjetërën. Po, shumë mirë. Një vakt, i së shtunës ose i së djelës. Tes që babin me patate, specat si salata ose si shëqërues, si mesore, si do t'ishte më sakt për ta... Si mesore, po. Okej. Edhe... Gati vakti... Dreka, po pse jo edhe sotë, nëse ndes keni vendosur që do gatuani, 9:11 shtora. Kemi kohë deri në orën e drekës për të bërë edhe bazarin, edhe për të gatuar të qebapin me patate ose salatën me speca. Po. I shplaj një sekund. Po. Ndërkohë, jemi duke skuqur qepën, të qebapi do qep shumë. Tre kokra të mëdha ka ngrirë Ida. Mund të përdorim qep të njoma këtu, jo? Jo, të këta si babi, jo. Do qep të thata, okej. Okay. Tashmi që i kemi në treg tani janë kështu si në të sezonet. Të rejat tani edhe... Ja, ku e kemi edhe një herë në ekran. Tas që babi me patate, 500 gram mishë gici, mund të përdorni dhe të vicit, e tham pak më herët, 3 qep të mëdha, një domatë, 3 domate të buta, 1 lugë salcë domatesh koncentrat, 1 lugë miell, 500 ml verë të kuqe, 2-3 thelpinj hudra, 1 gjethe dafin, vaj ulliri, krip, piperi zi, 500 g patate dhe niseshte. Duket si një recetë me shumë përbërës, po ndërkohë që pjesa më e madhe e tyre janë përbërës që janë në shtëpi. Kripa, niseshtja... Kemi dhe verë në kuqe, e do dhe verë në kuqe. E do dhe verë në kuqe. Po, edhe hudrat që, dhe këto i kemi të reja. Po, nuk në hanas me sy. Më përqenjë të hudrat, se qërojnë shumë kolaj. Edhe nxjerrin dhe formën në bukur. Ka zonja që kur janë të tila, pra me këtë lëkurën në hol, nuk ja eqin fare. Kur i vë në furë, a? Po, në furë. Po, tani kanë filluar, po, kanë filluar që të thahen, se ka të tjera që janë të fresta fare, dhe ato... E kanë shumë të holla të cipën, shumë, shumë holl, po dhe ne shumë herë i kemi vendosur me pak cipë nëse mban mend. Po, po, ja, ne i kemi pjekur edhe boqe, boqe, sa të mira dalin ashtu, po, kanë provuar ato. Të busketa kemi bërë ne, që bërë një herë, po, duket. Kemi lyer bukën nga sipër, bukër, po. Dhe ajo dele shkëlqyer. Një herë po që a shumë në shtëpi unë, kisha marë, nuk e di një, mund të kem vendosur më aty te 10 ndoshta, se mbaj mend. I vendosa edhe bëra atë gjalpin me hudra dhe ja vendosa bukës sipër. Shtova dhe djath nga sipër edhe i poqa ashtu. E del shumë mirë ajo buka me hudra që u bë virale. Shumë mirë del. Aroma e qepës edhe hudrave filloi të shpërndahet. Po. Na. Sot di mera qep. Se mës vetëm sot. Shtojmë edhe, do mja për shpa kripë për ditë. Pa kripën. Shtojmë edhe... Një minutë kohë nga kam betur. Okej. Kur të ndahemi ne, të shkëputemi nga shikusit, do bëjmë gjë? Do lëmë patatet të zien, këto e dim. Spetat i kemi pjekur, tjetër do bëjmë domatet ndështa? Do shtojmë, jo, domatet më vonë, do shtojmë mishin këtu, sa të zbutet edhe ca qepa. Do të shtojmë mishin. Edhe do t'i gatujem bashkë me mishin. Pastaj do të shtojmë domatet, do të shtojmë verën e kuqe,
Pas mishit do të shtojmë verën e kuqe, pastaj domatet me salcën, edhe do t'i lëmë që të gatuhen. Okej, kjo është rada e punës, që do të shohim deri ku do të mbërri, me gjitha të, skuqen e qepës dhe të mishit do t'a kryem deri sa të vim prapë të kju. Sepse, tani është momenti që ne të ndahemi për pak minuta, dhe sigurisht të mos largoheni nëse doni të informoheni dhe me ngjarjet më të rëndësishme në fleshin informativ të orës 9:30, bashkë me Idën ju presim këtu. Jemi bashkë për sëri në këndin e gatimit për të mbaruar dy receta që kemi nisur sot, njëra një recet më e plot, e cila mund të jetë gjela juaj, dreka juaj, e sotshme, ose e fundjavës, dhe një tjetër e cila është një salat me speca, që mund të jetë fare mirë një shoqëruese e vakteve në formën e një salate, të cilën do ta përgatisim sot. Salat me speca dhe tas që bab me patate kemi nisur të përgatisim që herët të mëngjes, ku kemi skuqur qepët, hudrat... Hudrat, mishin, qepa është tretur komplet, se kishim kohë për ta skuqur, shtova tani verën e kuqe, sa ta avulloj pak alkoli, alkoli avullon, nëse nuk doni, nuk ja shtoni verën e kuqe, por kini parësysh që është një proces kimik. Nga nxehtësia, alkoli do avulloj. Kështu edhe këtu, nuk është se do të ngelet alkol në gatim. Thjesht do të mbetet aroma dhe shija. Aroma, shija e rrushit të fermentuar. Që me mishin e kuq përgjithsisht shkon shumë. Shikoni si është bërë qepa. Tani do të shtojmë domaten e grirë, salcën e domates, koncentrat, pra që i e pa të shien të mam. Sa herë që shtojmë kështu domate, do dhe një lukë koncentrat, kjo salca e trash. Po, për ta skuqur, skuqur në ngjyrë, për ta ngjyrosur, për ta trashur pak e lëngur. Tani do ta lëmë që të gatuhet. Pak akoma, do t'i vendosë edhe kapakun unë, të vendosim edhe i gjethen e dafinës dhe pastaj do t'shtoj mjelin, por ta lëmë të gatuhet pak. Në rregull, dhe themi pak se që kemi bërë me patatet. Po, tani patatet i zjem, nuk na del koha që ti skuqim, por do ta tregojmë procesin si i përgatisim dhe pastaj është në dëshirën tuaj që të bëni që të doni. I kemi prerë në copa të mëdha, këtu i shtojmë në tas, do të shtojmë kryp, pra, ose i skuqim, ose i pjekim. Pa. Si të duam. Mund t'i shtoni piper të kuq, piper të zi, çfarë të keni dëshirë. Kur i skuqim, zakonisht më mirë t'i lëmë pa piper, pa gjë. Ndërkohë që nëse do t'i pjekim në furë, i shtojmë piper të kuq, piper të zi dhe hudhër plurë, se bën shumë të mirë. Atëherë, trazojmë pak kripën, kështu, me tasin. Duke të undur dhe shtojmë një seshte. Prap do t'i trazojmë, tani unë do i qëndroj pak larkë dhe do hidhet kjo pluhuri. Do hidhet një seshtja. Duke i trazuar kështu, një seshtja shkon në të gjitha pjesët e patateve. Dhe kjo i bën patatet krokante. Po, kjo i bën krokante. Kështu si që keni, i shkon një pak dhe i kaloni në tigan për të skuqur. Ti japim edhe një herë. Kështu kryem edhe aktivitet fizik. Është servitja në kuzhinë. Ndërkohë, ne do t'i kalojmë tani në tavë për t'i pjekur. Specat ke vënë këtu ti? Po, specat. Ja, arri aty. Pse e bën këtë gjën? U ishet lëkura më thjeshtë. Kur ftohen, por që mund të bëni edhe këtë që t'i lini të ftohen në furë. Tani unë do t'i pjek, dhe të pjekura dalin po krokante njësoj dhe si të skuqura, dhe kanë edhe më pak kalori. Pra, këtë mënyrë të të përgatiturit të patateve, duke i dhënë një zjerje, jo të plot zjerje, në? Apo thjesht sa të zbuten pak, sa të zbuten. I kulojmë, i rrahim, i shtojmë kripën, tundim tasin, shtojmë një seshten, tundim tasin. Po. Dhe mund t'i skuqim në tigan me vaj, si të bëjmë me patatet e skuqura, ose mund t'i kalojmë në furrë, besoj me pak vaj sipër. Po, me vaj ulliri. Me vaj ulliri sipër. Dhe edhe kështu do t'i vendosim në furrë që të pishen. Po.
Dhe shoqërojmë tas që bavin me mish që jemi duke bër. Apo jo? Bëhen shumë krokante nga jashtë dhe më besoni, këto patatet fëmijët do t'i adhurojnë. Dhe të pjekura, jo të skuqura, se dalin njësoj si të skuqura. Okej. Po i bëtë pjekura, të skuqurat janë më thjesht, më kolaj, shumë të mira dalin, akoma më krokante, por edhe të pjekura dalin mirë. Shumë mirë. Nila ma futi në mendje, ta bëj të pjekura. Po se, e di që, do me thënë, me ka shumë informacion në shëndetit sa marri, me di që pjesa për e madhe e zonjave, kur duan të ushen shëndetëm, shmangin në dyrnat, të shmangin të skuqurat. Dhe, nuk është se, thjesht na duhet pak më shumë kohë nëse i vendosim në fut, po që ato prap shumë të bukura, shumë të shishme, edhe më të shëndetshme, do të na rezultojnë në tryezë. Dhe fitojmë edhe pak kohë, se ndërkohë që presim pataten të piqe, ne bëjmë tas që bapin ose bëjmë sallatën me speca, kështu që duke ditur që kuzhina do kohën e vet. Ja, unë po i vendos në furrë. Ndërsa unë do lexoj recetën. Po. Recetën e tas që bapit, e shojmë edhe njërë në ekran. Ju lutemi që nëse nuk e kemi parë që në fillim të emisionit, ku nisëm të përgatisim dhe prezentuam se çfarë do të gatuajmë sot, tani është momenti që të rikthehemi edhe një herë për përgjithësim në ekran. Çfarë po përgatisim tas që bap me patate? Ku në tigalin që pat që herët kishim vendosur 500 gram mish gici, 3 qep të mëdha, 3 domate të buta, një lugë salcë domatesh koncentrat, një lugë miell, 100 ml verë të kuqe, 2-3 thelpinj hudhra, një gjethe dafine, vaj ulliri, kri piper të zi. 500 gram patate dhe niseshte, siç e pat, na duheshin për përgatitjen e patateve. Kështu. Ta do bëjmë edhe sallatën tani. Po, specat, po. I shohim pak edhe recetën e specave. Meqense i kishim vendosur për të pjekur në furrë, i kemi lënë të ftohen, i kemi vendosur në një tas ku i kemi mbuluar dhe me qesën e kuzhinës. Sallatë me speca dhe na duhen 5 speca të mëdhenj me tul, të kuq apo jeshil, 2 thelpinj hudhra, vaj ulliri, krip majdanoz, rigon, 2 lug uthull molle. Ida. Po, këtë ditë më thënë, se po ju po shikoni të recetën dhe ide ishte duke më kaluar kështu rreth i qarkë gjatë gjithë kohës. Se pastruam pak banakun. E kanë lëshuar edhe avullin specat. Janë ftohur, do të djegin ty tani ato apo? Jo. Okej. Okay. Janë ftohur. Kështu. I hapim, jo, ja, djegin. Djegin apo? Djegin pak, po s'ka gjë. Durohet kjo se ja hapen edhe ftohen me një herë. I kalojmë. Edhe ndo një lëkur do mbetet, tani se... Po s'ka që specat mund të hajnë dhe me lëkur? Po. Të duhet një tas për këto mbetjet? Po, i kam gati, jo, mbetjet aty të këtasi, tasin e kam gati për specat. Ky këtu? Po, tani. Duhet të lijen të ftohen totalisht, të jenë të ftohtë dhe u ikën lëkura me njëherë. Pa. Ja, do me apësha të tasin e madhë. I kalojmë këtu. Kështu. Pra, i qërojmë ndajmë në fje. Pa. Ja, si ikën, ikën shumë thjeshtë. Se ju nuk e shinim, po ide po i frynë specave. Që të ftohen... Të shi hodha të kripa. Po, do t'i shplanim. Po jo, bia kripën. Pis. Bënim një krip të aromatizuar speci. Po, të gjithë speca do t'i përdorim, apo dhe dyka, dy, tre, tre. Po, ka qishin, nuk është se... Pe speca më duke t'ishin. Pa. Dhe pas taj që të i bëjmë? Dhe do të shtojmë edhe atë vajnë me uthull nga sipër, edhe dalin fantastik. Edhe hudrat? Edhe hudrat, okay. Po. Sigurisht, mos t'i harën edhe hudrat. Edhe unë e bëjmë të salatën. Ishte edhe majdanoz? Po, edhe majdanoz. Mund qëtë ashtë perimet të tjera aty brënda? Po. Patëgjan, kunguj? Po. E di që ajo receta e patulxhanit. Sallatë me patulxhan që bëj unë, kam bërë edhe këtu. Ajo si është për po që i pjek patulxhanët. Dhe pastaj i pres, domethënë i pres në rripa, i pjek në furrë dhe bëj atë salcën me aceto që ja shtoj nga sipër e majdanoz.
ose u thullmolle, ose aqeto, varet. Kam bërë. Dhe herën e parë mu bë video virale, po mu bë kryesisht në Angli dhe në Brazil. Vërtet? Vinin ndjekës po nga Anglia dhe nga Brazili. Komente, po flasin për para 2 vitesh kjo. Një pasaj e bëra prapë, asgjë nuk e jo vetë, algoritmi është i tillë, Instagramit që ku merë. Vjet pastaj i bëra më thjesht, i futa në furë, sa par vjeti kisha pjekur në tigan. Qa thua, ajo sarë që nëzirë bet virale, edhe tani po shikoj që po e bëjnë edhe të tjerët në... Se videot virale dali në gjithë botën. Jo, kuptaj. Edhe kapin bitë 2 milion, kapin bitë 2 milion klikime dhe ka filluar dhe italianët. Se, është që se specat me hurda për shumë, ose balogjant me hurda me... Në limoni, më jo, është, me klip, kam përshtypin që janë shumë zakonta për shqiptarë. I kam bërë dhe perime, por patëllxhanet i kam bërë kështu, dhe ajo video është bërë virale, po tem nga 2 milion views, sa është e nxjerr merr mbi 1 milion, dhe po shikoja tani që kanë filluar po e nxjerrin dhe blogerët italian. Se del, çfarë bëhet virale? Po, bëhet trend pastaj. Po, trend. E të diqme është, me ndoshë, leqen, to janë të agatime që janë bërë edhe pare se të egzistante. Po, janë shumë të thjeshta, shumë të thjeshta. Po, shtetat më urda për shumë. Mirë po... Ma di e me sigur që zonjat i mbajnë në për Kavanoza, këto. Në Kavanoza, po. Dhe shpesh edhe përzirja bëhet aty në Kavanoz. I vendos gjitha brënda, i tunë mirë e mirë, në frigorifer, ke një gjysë salate gati gjithmonë në shtëpi. Duket se kemi edhe 3 minuta ko. Okej, okay, jam mbaruar. Ose 2 minuta ko. 2 minuta, atëherë. Tu kemi... Ti shtojmë... Ta holloj pak në ujë, që mos të mielin. Unë s'mund të bëj diçka këtu në këto 2 minutë, që jo, kam që bëj. Erda. Jo, thash, të mbaroja salatën, po kanë betur hurdhë atë kështu që. S'po marë pjesë në gatim në këto momente. Me qita ta jo është trashur se domatet janë shumë të mira. Po, ishte trashur në fakt, mjellin, po, ishte me në pak mjellin. Është vetë trash, kështu që për atë lugën e mjellit nuk është se kishte shumë nevoj. Me gjithë se në rast se ne kemi shtuar një dafinën, kripën e ka. Dhe kjo është edhe një mënyrë kur duam të shtojmë sasi për shumë, kur e shohim që na ka dalë pak. E trashim me mjell e hollojmë me ujë. E vërtet. Shtojmë një gjysmë pjate. Unë do bëja një salcë në fakt, do bëja një salcë, por nuk po e bëj salcën sepse nuk kemi kohë. Do më japësh vetëm hudrat, që ti bëj edhe hudrat. Edhe uthullën. A, e kam bërë shumë pisk të tani me speca. Një që duhet i... Po, s'ka gjës, të speca do t'i hedhësh prap. Po, në ujë specave është. Atëre, shpejt dhe mbyllim edhe do ta shërbim edhe ta sqepapen apo do e tregojmë thjesht nga gati? Jo, nuk e shërbim dot se patatet nuk i kemi jo. Si kemi as patatet gati. Patatet. Po mirë, do ta keni në Balkan Web të përfunduar. Mënyrën e të gatuarit ne ja u treguam, kështu që besoj është ajo që ju dëgjoni edhe ndiqni më shumë. Ka i shumë uthull i hodhe? Po, po, do uthull që të qëndrojnë aty edhe do t'i vendosin frigorifer. Të marinohen, po, po. Në frigorifer dhe do ta shërbejmë të ftohtë. Nga frigoriferi, shtojmë edhe rigonin, dhe shtojmë edhe thelpin të hudrës që do t'i gri tani. Ose i shtypim, ose ashtojmë të shtypur, ose i ashtojmë të... Që është jonë dhe kombinon shumë mirë edhe me të sqebapin, po edhe me shdo gatim tjetër duhet thënë. Po i ashtoj të shtypur unë që mos të... Mos të hargjëm ko. Shumë mirë. Edhe hudrën tjetër, që roheshin kolaj këto. Edhe kështu, baruam. Po. Shumë mirë. Pra, sa më shumë të qëndrojnë me njëra tjetrë në frigorifer, aq më e shishme bëhet. Të marrin edhe shijen e hudrave, të marrin edhe shijen e hudrave, të marrin edhe shijen e uthullës, uthullolle është, gjithashtu edhe kripën. Unë doja në fakt që ti rria bashkë, kripë uthull, vaj u liri edhe hudra, po dhe jashtonim nga sipër, edhe majdanoz kopër. E kuptaj. Ida, falim derit. Do bëj një salcë trasha, jo, edhe do shtoj. Po dhe kështu do qëndroja. Kemi bërë salca plot, po edhe kështu, po pra shumë e mirë është bërë. Të lumëshin duar. Faleminderit, fundjavë të bukur. Të hënën me energji të reja të presim dhe me receta bukur, kreative dhe shumë të shishme. Ida vazhdon edhe jo, mbaroni juve, mbaroni, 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 mbaro
Aha. Kjo do hahet direkt tani. Okej, mirë. Ja, kështu I kemi përfunduar edhe recetat për sot. Ndahemi nga këndi I gatimit, duke u përshëndetur me Idën, që jemi përsëri bashkë. Mirupafshim.